Në një lokacion premium, si që është Dardania dhe bashkësia e tretë lokale, ne e kemi një banesë prej 91 metra katror në shitje. Është banesë fantastike, pamje komplet të hapun dhe të papenguar. Ballorja këtu që shihet, sheh komplet ka rruga e lagjes. Objekti prapa nesh është ndërtuar në vitin 99, do të thot 1999, prej asoj kohe ende nuk është bë pranimi teknik. Gjithçka është në rregull sa i përket dokumentacionit, ai që e blen momentalisht kontratën e bën te avokati. Banesa brenda don renovim total, i ka tri dhoma gjumit, një banjo, një depo dhe një balkon. Shkolla e Dardanisë edhe banesa juaj e ardhshme distancën e kanë vetëm 30 metra. Mrekullia e kësaj lagje është pikërisht në parku në të cilin ndodhemi. E banesa edhe parku i ndan vetëm ky rendi i këtyre banesave. Banesën ne jemi duke ofruar për vetëm 2000 euro për metër katror. Larg është vetëm telefonata juaj. Telefono tani.